Përshëndetje të ndëruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 13 në RTK. Sot janë bërë 23 vjet që kur forcat policore dhe ushtarake serbe kryen njërën nga masakrat më të dhimbshme kundër njerëzimit në Reçak. Presidenti Avjosa Osmani, kryeparlamentari Glauko Njuca dhe kryeministri Albin Kurti në mëngjes bën homazhe te varrezat në kompleksin memorial të Reçakut. Në Akademinë për Kujdimore, krerët e shtetit përkujtuan viktimat e Reçakut, duke deklaruar se mohimi i këtij krimi që po bëhet nga Serbia është përsëritje e krimit. 23 vjet më parë, jo shumë larg nga vendi ku sot të gjithë bën nderimet e tyre, bota u lemerit dhe kuptoi përfundimisht nga pamjet makabre të masakrës së Reçakut, krimin që ndodhi mbi popullatën e pafajshme civile shqiptare. Civilve duar that, mëngjesin e ditës së kopshme, ju shua jeta mizoresht nga forcat e regjimit gjenocidal të Miloševićit. Lajmi i krimit që ndodhi të shtëpia e Sadik Osmanit dhe kodra e Bebushit mbërriti në çdo cep të botës. Historia e Kosovës së pavarur nuk mund të shkruhet pa Reçakun. Njësoj që nuk mund të shkruhet pa Prekazin, Mejen, Krushën e Madhe e Krushën e Vogël, Dubravën, Poklekun, Rezallën, Izbicën, Gjakovën, Qyshkun, Lybeniqin, Pastaselin, Arbrine, Epërme, Qirezin, Elikoshanin e shumë vendet e tira të Kosovës, që ishin viktima të mbi 400 masakrave gjatë luftës së fundit të viteve 98 e 99, dëshmi këto e gjenocidit të Serbisë në Kosovë. 26 ditë pas masakrës, mes shumë kundërshtimeve dhe kërcënimeve nga autoritetet e kriminalizuara serbe që donin të fshinin krimin, trupat më në fund u kthyen. Mbaj mend se në ceremoninë e varrimit morën pjesë me mira njerëz, edhe pse ishte acar i madh dhe ishim të rrethuar gjithandej nga tytat e armëve të ushtrisë dhe policisë serbe. Askush të mos harroj apo mohoj se çka ndodhi këtu, ose pse Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe aleatët tan u ngritën në mbrojtje të popullit të Kosovës. E mbajmë krejt shumë mirë. Si zyrtar në misionin e Shtetit Bashkuara në OSBE, përgjegjës për Kosovën atëherë, kisha një marrëdhënie të afërt me ambasadorin Walker, i cili ishte shef i misionit verifikues të Kosovës. Më thiri me telefon sapo ishte larguar nga Reçaku, tashmë i përqendruar në rekomendimet e tij për OSBE-n në reagim për vrasjen brituale të civilëve të pambrojtur. Homazhe dhe përkujtime për ndërtën 23 vjetorit kanë bërë edhe përfaqësuesit e opozitës. Kryetari i PDK-s Memli Krasniqi në rrjetin social Facebook ka thënë se masakra e Reçakut i dha vul barazis dhe mizorisë së krimeve të Miloševićit në Kosovë dhe ngriti alarmin në mesin e shteteve perëndimore për nevojën e ndërhyrjes së forcave të NATO-s. Kryetari Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramusha Radinaj, ka bërë homazhe te kompleksi memorial i Reçakut, duke thënë se krimi serb të para 23 vitësh e ka dënuar e gjithë bota. Respekt të tronëve për liri, gjithë vendin, e veçanisht të viktimave të masakrës Reçakut, një masakrë që e ka dënuar gjithë bota, bashkohemi sot pa në nderim, e tronëve dhe në respektim të sakrificës gjithve që kanë marrë për liri. I përjetëshëm kujtimi për ta. Ndërkohë ish ambasadori OSBE-s në Kosovë, miku i madh i Reçakut dhe i Kosovës, William Walker, e ka kujtuar 15 janarin e vitit 1999. Diplomati amerikan, njeriu që ngriti ndërgjegjen ndërkombëtare 23 vjet më parë, tha se në Reçak ka ndodhur krim kundër njerëzimit. Në këtë 23 vjetor, ish ambasadori Walker, përmes një video mesazhi, ka thënë se i vjen keq që në këtë përvjetor nuk ka mundur të jetë prezent në Kosovë. Reçaku zë një vend shumë të veçantë në zemrën time dhe plotësisht i kuptoj ata që pyesin sepse Reçaku është më i rëndësishëm, ka thënë Walker. Do të ndjekim një pjesë nga video mesazhi i diplomatit amerikan. As I have come over during these past 22 years, seeing the recuperation of this village that had been so badly damaged by the events of January 15, 1999, you know, Reçak is an incredibly different place from what it was when I first saw it. And that goes for Kosovo itself.
progress, I am overwhelmed by what Rorschach and similar events came to mean in terms of the development of this new nation, this brand new independent sovereign state in the heart of Europe. When I see people in the streets of Rorschach, in the streets of Štimle, in the streets of Malyshev, in the streets of Pristina, Peja, you know, everywhere, when I see the smiles on people's faces today, smiles that you seldom saw pre-1999 during those bad days before the events of 1999 that brought about the liberation and finally the independence of Kosovo. I will never forget what Rorschach means to me and what it means to the rest of the world. Kuvendi sot në bazë seancë të jashtëzakonshme lidhur me kërkesën e Serbisë për mbajtjen e referendumit në Kosovë, ku synohet edhe nxjerrja një rezolute nga Ligjvënësit. Partitë opozitare kanë qëndrime të ndryshme lidhur me këtë seancë. Subjekti më i madh në opozitë, PDK, nuk do të marrë pjesë. LDK pritet të vendosë sot, ndërsa AAK do të marrë pjesë në seancën e sotme. Ndjekim në vazhdim një deklaratë të shefit të grupit parlamentar të PDK-s, Abelard Tahiri. Partia Demokratike e Kosovës e sheh kërejt e panevojshme thirrjen e kësaj seance dhe nuk do t'i përgjigjemi, pra nuk do t'i jemi pjesë e kësaj ditën e nesër. Ne i kemi dhënë mbështetjen një parim, të cilën qeveria ka shtyr përpara dhe mendojmë se kjo nuk ka nevojë të prodhojë debate më të gjeshëm. Prandaj e konsiderojmë të panevojshme mbajtjen e një seance të tillë, e cila është përpjekje për shmangjet e përgjegjësisë nga qeveria e Republikës Kosovës. Policia e Kosovës ka konfirmuar se në pikalimin kufitar në Merdar ka pasur tentim për futje të materialit që dyshoj se do të përdorej për referendumin që pritet të mbahet në Serbi. Në pikalimin kufitar Merdar në hyrje për në vendin tonë kanë ardhur 3 automjete me targa të Serbisë, në të cilat kanë qenë 6 persona. Njësitët policore gjatë kontrolleve rutinore kanë vërejtur se në kamion kishte material për referendum. Bazuar në informacionet zyrtare, detyrat dhe autorizimet policore, është ndaluar hyrja në Kosovë këti materiali, i cili po transportohej pa leje përkatëse, thuhet në njoftimin e policisë. Ndërkohë drejtori i të ashtu quajturës Zyra për Kosovë në qeverinë e Serbisë, Petar Petković, ka thënë se koordinatori që sillte materialet e referendumit që u arrestua mbrëmë është liruar. Dje gjatë ditës, ambasadorët e Kuintit për mes një deklaratet të përbashkët e më vonë dhe për mes një takimi u kanë bërë trysni krerëve të shtetit që të lejojnë bajtje në referendumit sërb të djelen edhe në Kosovë. Por krerët e Kosovës, Osmani Konjufca e Kurti, nuk kanë lëshuar penë në qëndrimin kundër mbajtje së këti referendumi në Kosovë, i cili do të ndimon të Serbisë drejt rrugës për në bëje. Pasi e pan vendosmërinë e qeverisë Kosovës për të mos lejuar organizimin e referendumit serb edhe në territorin e Republikës së Kosovës, ambasadorët e Kuintit në mëngjes përmes një deklarate të përbashkët kërkuan që të mbahet ky referendum edhe në Kosovë. Por vetëm pak pas kësaj deklarate të përbashkët, ambasadorët e SBA-s, Francës, Britanisë së Madhe, Gjermanisë e Italisë u shkuan në takim krerëve të shtetit të Kosovës, presidentes Osmani, kryeparlamentarit Konjufca e kryeministrit Kurti. Pas këtij takimi të tri institucionet, pra presidenca, qeveria dhe kryeparlamentari, do të dalim me një komunikat të përbashkët, me një deklarat të përbashkët për shtyp. Siç paralajmëroi Kurti para gazetarëve, pas dite, tre krerët e institucioneve të Kosovës, përmes një deklarate të përbashkët, bën me dije se nuk kanë lëshuar pe, ndaj kërkesës për organizimin e referendumit serb këtë të diele edhe në Kosovë. Për më tepër, një akt i tillë është shkelje integritetit territorial nga ana e Serbisë në raport me shtetin e pavarur e sovran të Kosovës. Institucionet i kanë bërë thirrje komunitetit ndërkombëtar që në raport me Kosovën të aplikohen standarde të njëjta sikurse me çdo shtet tjetër, meq pavarësia e shtetit tonë, jo vetëm që është njohur nga shumica vendeve demokratike anë kënd botës, por edhe është zhvullosur nga GND-ja. Deklarata e përbashkët specifikon se kushtetuta e Kosovës, ligjet e aplikueshme në Kosovë, si dhe e drejta ndërkombëtare dhe praktika ndërkombëtare, nuk e njohin të drejtën e një shteti për të realizuar referendum në territorin sovran të një shteti tjetër.
Prandaj praktikat e drejtanishme të aplikuara që nga viti 2012 kanë qenë kundër kushtetuese, e si rrjedhojnë nuk i obligojnë institucionet e tanishme të Republikës së Kosovës të dalin nga vullneti i qartë i qytetarëve i shprehur më 14 shkurt 2021. Aq më tepër kur këto praktika kanë rezultuar vetëm me fuqizimin e strukturave ilegale të Serbisë në Kosovë. Në fund të deklaratës, krerët e institucioneve të vendit kanë kërkuar nga shtetet demokratike ta mbështesin Kosovën në përpjekjen e saj për të ndalur veprimet e Serbisë që të minojnë sovranitetin, integritetin territorial dhe shtetësinë e Kosovës. Eksperti amerikan për Ballkan Daniel Server mbrëm në një intervistë për RTK ka deklaruar se është drejt sovrane autoriteteve sovrane të Kosovës që të jenë kundër bajtjes së këtij referendumi në Kosovë. Madje Server ka deklaruar se asnjë nga shtetet e Kuintit nuk do të lejonë një gjë të tillë në vendet e tyre. E shoh si e drejt sovrane autoriteteve të Kosovës që ta bëjnë këta. Në fakt, është krejtësisht normale që çdo lloj votimi jashtë vendit të bëhet në ambasada ose konsulata të aty vendi. Dhe këtë po e thonë edhe autoritetet e Kosovës, pra që votimi të mund të bëhet në zyrën dërgëlese në Prishtinë, që autoritetet e Kosovës e shohin si ambasadë, ose me postë. Dhe kjo është gjë krejtë normale në shumicën e vendeve të botës. Nuk mendoj që asnjë nga shtetet e Kuintit e lejojnë ushtrimin e të drejtës së votës apo krijimin e vendvotimeve për shtetas të huaj. Do të lidhemi tani drejt për drejt me hapjen e ekspozitës së fotografive të masakrës së Reçakut ku marrin pjesë presidenti Osmani, kryetari i kuvendit Konjuca dhe kryeministri Kurti. Tash Albon më se po të diskutojmë një fol, nuk po zgjohem më shumë. Besom një krejt që ka minu me folë për Reçak, mu kanë lidhë fjallë në këtë. Kështë që me jo transmitu ju adhimbje shpirtnore, në kemë minu pak me bo këtë ekspozit me fotografi ma pak morbide sa që ka pasë atje, ati që ka në pona. Kështë që shprejmë ushtimi familjarëve, edhe kështë. Në fakt edhe shumë fotografi së kena mujtë me ekspozu se janë shumë të randa, po jemi mundue për publikun me qenë pak ma të leta se ato tjera që janë shumë madrona. Edhe kemi bo një përgjede që me qenë pak ma ofër, nuk janë skenat filmit, po janë në gjari që kanë ndodhë në Reçak. Prezidentë dhe ju... Po. Kur i dëgjojmë rëfimet e të merrit qoftë nga imbjetuari familjarët, por edhe ata që luajtë në rol kyç në dokumentimin e këti krimi të të mërshëm, shohim në sytë së cilit prej tyre që edhe 23 vite pas e përjetojnë njësoj si që kanë përjetuar atë ditë kur kanë dodhur. Sëpse masakrat që janë kryer kunder popullit tonë kanë qenë ashtë të të mërshme, ashtë të lahtarshme, sa që shkojnë për te imaginatës njërzore. Pra ndaj është gjithmonë vështirë që të gjendën fjalët, për të përshkruar të merrin që ka përjetuar populli ynë, për deri sa sundoheshim nga regjimi gjenocidal sërb. Edhe Reçaku, por edhe masakra tjera anë e këndë Kosovës, po e them sërish, kanë dëshmuar që ai regjim kishte për qëllim që të na zhdukte nga faqja e dheut. Por ishte sakrifica e madhe populli tonë, mbështetja e miqve tanë, që nuk lejua një gjithë të tilë, dhe këtu Reçaku ka qenë piknisja e vendit ku filloj të formësohej liria jonë, pra filloj vërtet të ndihej era e lirisë, dhe qoj deri tek një prej ngjarjeve më të rëndësishme historike në botë, jo vetëm në Kosovë, që ishte edhe intervenimi NATO-s, sepse kjo masakër nuk e zgjoj ndërgjegjen vetëm të njerëzve në Kosovë, por të gjithë botës. Këto fotografi janë disa nga dokumentimet e këti krimit të të mërshëm, që ishte krim kundër njerëzimit, por edhe gjenocid ndaj popullit të Kosovës, dhe unë dua t'i falenderoj autorët që në atë kohë kanë rrezikuar edhe jetën e vetë për ta dëshmuar të vërtetën. Si populli i Kosovës, ne nuk themi kur asgjë tjetër pos të së vërtetës,
dhe nuk do të rreshtim së thëni të vërtetën për kundër fakt që ka përpjekje të mëdha çdo ditë nga ana e Serbisë dhe mbështetësve të saj që ta mohojnë krimin e kryer, që ta mohojnë gjenocidin e kryer, duke bërë kështu krim të dyfisht. Prandaj edhe sot kemi dashur që së bashku me të gjithë ju t'i shohim këto vepra të autorëve, këto fotografi të autorëve tanë, që ridëshmojnë të gjitha përjetimet e popullit tonë. Dua t'ju falenderoj gjithë secilin për punën tuaj, për sakrificën, për guximin që e keni treguar. Atëherë kjo do të thotë shumë edhe për Analistët deklarojnë se arritja e marrëveshjes finale Kosovë-Serbi, që do të përfundonte me njohjen e zgjidhjen e konfliktit shekullon ndërmjet të dy shteteve, nuk do të ndodhte as gjatë këtij viti. Ka qenë prezantim i një burë shtetasi në takimin e parë që kishte në fillim të vitit 2021 në Brusel, dhe natyrisht ka paraqit kërkesat nga cilat ai nuk po lëviz, dhe se mbas aty në kërkesa ne tashmë kemi një bllokadë në dialog, ku njëra ndër kërkesat kryesore të Kosovës ka qenë largimi i ati kryetari komisionit për të pagjetrit, Odalovic, një person me të kaluar kriminalin në Kosovë. E para është janë zgjedhjet në Serbi, që do të marrë dikun në fund të prillit, dhe që i bie, dhe më thonë, deri në maj nuk do të kemi pra president dhe qeveri, dhe më thonë, që mund të jetë legjitime nga aspekti i legjitimitetit, dhe gjithashtu në, po themi, në pjesën e dytë të vitit, pritet ndoshta të ketë një lobim më të fuqishëm, sidomos nga Bashkimi Evropian dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ka pas lëvizje pozitive, nuk është që kemi pas lëvizje politike edhe në diplomaci edhe në arritje edhe e objektivave shtetërore nacionale, mirë po mendoj që ne subjektet politike ose përfaqësuesit e subjektet politike janë marrë më shumë me vetveten edhe me interesat e tyre partijake sesa me çështjen e angazhimit, full angazhimit për realizimin e interesave të una shtetënore nacionale, këtë e ka dëshmu koha, që ma shumë kanë qenë interesu me për pushtet, si sa për një lobim të hatashum. Unë menoj që po, ka pas një angazhim mirë për vreta e pa përvoja ti politike në këtë drejtim. Unë menoj që e meta ma e madhe, e dështimi ma e madhe, jo vetëm e Zoti Kurtit, ose e ministrës ose tjerve, jo vetëm kësoj qeverive, po qeverive të tjera, ka qenë që mos angazhimi i personaliteteve të duhura në vendet të duhura. Shefi i grupit parlamentar të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Besnik Tahiri, ka deklaruar se ligji për paga do të hyjë në fuqi vetëm në shtator. Sipas tij, ekzekutivi nuk e ka marrë seriozisht këtë çështje, prandaj zbatimi nuk do të mund të fillojë në mars. Tahiri ka folur edhe për Ballkanin e Hapur, duke deklaruar se është eksperiment shumë i rrezikshëm i iniciuar për fuqizimin e presidentit serb Aleksandar Vučić, andaj Kosova nuk duhet të jetë pjesë e tij për shkak se nuk fiton asgjë. Zotimin e qeverisë kemi që kjo ndodh në fund marsit, në fillim marsit, falë, kjo tash për ju thëmë nuk do të ndodhë, nuk do të mund ndodhë, për shkak se si shqiet qeveria nuk e ka prioritet këtë leqë. Dhe fatë këtësisht, për zyrtarë publik, këj leqë nuk besoj që do të hynë në fuqi tek, në shtatori ose në vitin arshëm. Balkani Hapur është një eksperiment shumë i rrezikshëm. I iniciuam për, realisht për adresë, për fuqizimin e Vučićit. Balkan Hapur apo iniciativa rajonale, Kosova mund të jetë pjesë kur nifet nga Serbia. Qëndrimet dhe synimet e Kosovës duhet jenë tepër strategjike. Iniciativat rajonale kanë ndikim atëherë ku ne kemi vitë qartë në raport me integrimin në NATO, në raport me vendin kandidat në BE dhe mbi gjitha antarësimin dhe në OKB dhe njohjet nga 5 vendet e shteteve të BE-s. Zyra e regulatorit të energjisë ka bërë me dije se brenda 45 ditësh do t'i kthej përgjigje Kecit në kërkesën e bordit ditë më parë për shtrejtimin e energjisë elektrike në Kosovë. Kec ka kërkuar ngritje të çmimit të energjisë për 7%. Ka disa javë që vendi po përballet me reduktime të energjisë elektrike, por pavarësisht kësaj është paralajmëruar edhe shtrejtimi i rrymës.
Zyra Regulatorit të Energjisë ka njoftuar se tani më është duke shqyrtuar kërkesën për rritje të çmimit të energjisë për 7% që u bëri keci 90 orë. Në faqen e zërës janë kërkesat ose aplikacionet të licencuar për shqyrtim të jashtëzakonshëm. Siç mund të shihni aty, ka një kërkesë për rritje të tarifat e energjisë elektrike, mirë po ZRE-ja si institucion i pavarur, këtë rast e ka për obligim që stafi i ZRE-s në radhë parë të shqyrtojnë dhe vlerësojnë aplikacionin të licencuar dhe pas shqyrtimit dhe vlerësimit të aplikacioneve do të publikojnë siç ke rasti edhe me parametrat HES për furnizuesin me obligim shërbimit të universal, do të qesim diskutim publik sipas ligjit, janë dy javdit në diskutim publik. Si pas Fejzullahut, me që kërkesa është të jashtëzakonshme, atëherë gjithçka do të përfundoj për 45 ditë. Shqyrtimi i jashtëzakonshëm maksimumi është 45 ditë ose 45 ditë, ky proces do të përfundoj. Ne jemi brenda afateve, jemi të bëjmë përpjekje që ky proces të përfundohet para afatit siç është e caktuar me legjislacion, ose brenda afateve me qëllim të kuptimit edhe situatës së jashtëzakonshme të cilat ndodhet sektori energjisë. Fejzullahu në konferencë foli për mbledhjen e parë për këtë vit, duke sqaruar pikat e miratuara. Një gjykatë